Biblioteka Publike e Qytetit të Durrësit ka organizuar në bashkëpunim me Klubin e Shkrimtarëve dhe Artistëve të Qytetit për urimin e vëllimit të parë dhe të dytë të trilogjisë Dritë në Humbëtir të shkrimtarit Vaso Papaj. Në këtë event kanë marrë pjesë shumë shkrimtarë dhe intelektualë të njohur të qytetit, si dhe miqtë dashamirës së tij, që e kanë vlerësuar talentin e autorit dhe e kanë inkurajuar atë për të sjellë në të ardhmen dëshmi të reja artistike të një epoke të përmbysur tashmë të dramave dhe tragjedive njerëzore që bëronin nga ashtuquajtura lufte klasave. Organizojnë përurimin e dy romaneve të autorit Vaso Papaj. Këto dy romane titullohen Kiri dhe Qiell mbi Fortunë dhe janë pjesë të trilogjisë të titulluar Dritë në Humbëtir. Autori i librit Dritë në Humbëtir, Vaso Papaj, thosë se trilogjia është një histori e dhimbshme e periudhës luftës klasave, por që ka brenda edhe shpresën e madhe. Dhe gjithë puna ka qenë shumë e vështirë, sepse jo vetëm të shtrydhësh kujtesën, po të jetosh me dhimbjen e kaluar është një stres shumë i madh. Dhe në libër shumë voluminoz, deri tashti kisha shkruar 5 libra me poezi, ishte ndryshe poezia, këtu do të përballoshim punë shumë të madhe, dhe pakti që të them drejtën e filloj me shumë entuziazëm, po në fund fillova të tregoj shenja lodhje dhe shenjat pak stresi dhe volumin e tretë nuk arrita ta mbaroj dhe shpresojmë nga vjeshta. Sa duket kishë stresuar lufta e klasave, çdo kemi në volumin e tretë. A, mora jo lufta e klasave. Shiko, mos të qeshim, unë jam nga ta që besoj që lufta e klasave nuk është shuar e gjitha, vazhdon pak sa. Dhe unë kam zgjedhur një fragment kur ta promovojmë tashti, pikrish për të treguar që po ajo situatë, me pak ndryshime, është edhe në ditë në sotshme. Çudi ditë. Lidhur me poezitë e Vaso Papajt, poeti Agim Bajrami thekson se proza e tij është shprehje e ankthit ekzistencialist të individit në diktaturë. Në këtë cikël romanesh, Vasua arrin të shpërfaqë më së miri, falë talentit të tij prej prozatori të pjekur, luftën e ideve dhe qëndrimin e individit të intelektualit të asaj kohe përballë rrezikut të zhdukjes së identitetit kombëtar dhe shoqëror. Në takimin promovues kanë folur edhe shumë studiuës dhe miqtë autorit për vlerat e reja që autori sjell me krijimtarinë e tij. Vaso Papaj ka shkruar në vitet 1969-1970 romanin Një dimër mes dimrësh, që pasi mbeti për 20 vjet i morosur për arsye të prandjekës politike dhe që u botua 2 herë më pas, me 1995 dhe 2006. Ka përkthyer nga Italia në vitin 2008 romanin Ylli i mëngjesit i poetës Ada Negri. Në takimin promovues kanë folur shumë studiuës dhe miqtë autorit, të cilët nxorën në pavlerat e reja që autori sjell me krijimtarinë e tij.